Mbesës shënuan fitoren ndaj dritës me rezultat 2-0 në takimin e gjirës së 12-të Superligës së Kosovës në futboll që u zhvillua në stadiumin e qytetit Shahin Azizami në Pej. Ndeshja u përshkua me lojë mesatare, ndërsa vendasit arritën që iniciativën e vazhdueshme në fush ta kurorëzojnë me dy shënime të egzongashit, të cilat ishin edhe përcaktuese për fatin e kësaj përballje. Të parët rrezikuan futbollistët e Besës në minutën 13 pas një kundërzbritje të shpejtë. Topi në kronën e majt erdhi tek Egzongashi, i cili pasi u fut në zonë tërëpsisë, goditi në port, por për fat të portierit Latifi, topi për disa centimetra kaloi pranë shtytës së majt pingule të portës së tij dhe përfundoi në golaut. Vendasit sërish rrezikuan në minutën 38, kur pas një aksioni të rrjedhshëm, Egzongashi goditi furishëm nga distancë 25 metrashe, por ishte i pasakt dhe topi përfundoi jashtë portës. Vetëm një minutë më vonë u kundërpërgjigjën Musafirët pas një aksioni në përqendër. Topi erdhi tek Berisha, i cili goditi nga distancë 20 metrashe, por në vend ishte portieri Bytyqi, i cili priti goditjen e tij. Në minutën e 40, kapiteni Agjizeka ekzekutoi goditjen e dënimit nga një distancë 20 metrashe, goditi drejtën e port, por në vend ishte portieri Mustafil Latifi, i cili priti goditjen. Futbollistët e Besës kaluan në përsi në minutën e 43, pas një aksioni të rrjedhshëm, Zeka Buku shërbeu Egzongashin në zonë tërëpsisë, i cili pasi i iku kurthës së ofsaidit, doli përballë me portierin Latifi, goditi në port, në poshtë i portierit Musafir dhe kështu kaloi Besën në përsi me 1-0. Deri tek fundi i pjesës së parë, asnjëra e as para tjetër nuk patën një rast të mirë shënimi, kështu 45 minuta të para të takimit Besa Drita u përmbyllën me avantazhin e vendasve 1-0. Pjesa e dytë filloi me lojë të përqendruar kryesisht në mesën e fushës dhe deri tek rasti i parë u desh të pritet minuta 64, kur futbollistët e Besës shtuan e përsi në 2-0. Pas krosimit të konës nga krahu majt nga Duraku, topi në zonë tërëpsis erë të Egzongashi, i cili me një goditje të sakt me kokë, në poshtë i portierin rezervë të dritës Hurublicën dhe kështu shtoj e përsin e Besës në 2-0. Vëtëm një minut më vonë, Musafirët nga Gjilani u kundër përgjën, pas një aksionit të shpejt, topi erë të Kelmendi, i cili pas i gjeti apsirën në nevojshme, goditi furishëm në port nga një distancë 20 metrëshe, por në vend ishte portieri Bytyqi që priti goditjen e tij dhe vetoi rrezikun. Vendasit rrezikuan portën e Musafire edhe në 74, kur pas një kundërzbritje të shpejtë, topi erdhi te kapiteni Besës Agjizeka, i cili doli përballë me portierin Hurublica, të cilin e parabolloi, por para se të kaloj topi vjen fatale, mbrojtësi dritës Ameti dëboi topin dhe kështu shpëtoi portën e tij. Deri tek fundi ndeshjes nuk pati ndonjë rast të mirë shënimi para njerës apo portës tjetër, kështu ballafaqimi Besa Drita u përmbyll me fitoren e Besës 2-0.